Shumë shpesh kam dëgjuar, mbesa ti ke pacient tillë çdo ditë më shumë, kur vijnë persona të cilët shohin mirë, por kanë po e them në gjuhën e popullit plasje të kapilarëve të syrit. A mund të konsiderohet kjo një shenjë që tensioni i syrit apo s'ka të bëjë asgjë me atë? Jo, edhe kjo zakonisht nuk ka të bëjë me tension të syrit, po. Ndole? E vërtet që pacientët mendojnë që ka të bëjë me tension të syrit, po në vërtet ajo ka të bëjë më tepër me tension të gjakut. Aha, do me thonë, tensioni i përgjithshëm i gjakut na jep një pëlcitje të kapilarve. Tensioni i lartë i gjakut mund të jep pëlcitje të kapilarve, sigurisht që mund të jep edhe pëlcitje të kapilarve nga hunda, për shembull, shpesh, ndërsa pëlcitjet e kapilarve të jashtëm të syrit, do me thonë, mund vinë nga tensioni i lartë i gjakut, por edhe nga ndonjë sforcim fizik, kolitje e fortë, teshitje e fortë, ose lëndim, natyrisht. Mirë po, nuk ka të bëjë me tension të syve, të tensioni i syrit, një lloj tensioni i cili mund të jep simptome, themi ndoshta edhe skuqje e këto masi përmendëm edhe gjakdedit, është glaukoma akute. Që është? Tham që glaukoma është një grup i sëmundjeve. Kemi glaukom të posalindurve, glaukom kronike, glaukom me kënd hapur, me kënd byllur, e tjera. Ndërsa kemi të glaukoma me kënd byllur, kemi edhe glaukomën akute. E glaukoma akute jep simptome. Çfarë simptome? Edhe mund të them që çon te mjeku i syve. Simptomet janë se shtypja në mënyrë të befasishme shkon shumë lart. Okej. Kur shkon shtypja shumë lart, atëherë edhe jep dhimbje, skuqet syri dhe natyrisht edhe pamja në mënyrë të befasishme do të humb mjaft shumë. E kjo pastaj don intervenim urgjent. Intervenim urgjent edhe medikamentoz edhe kirurgjik. Por kjo është glaukoma akute, domethënë të dërgon të mjeku i syve. Por është më e rrallë si gjendja, po? Është më e rrallë, është më e rrallë, natyrisht sa glaukoma me kënd të hapur, mirë po edhe kjo është duke shkuar mjaft, duke u shpeshtuar dhe ne tani me ndihmën e këtyre ekzaminimeve jemi në gjendje të njohim cilët pacienta janë të rrezikuar nga glaukoma akute. Edhe që kjo është pjesa më rëndësishme kur mjeku, kur eksperti fushës e sheh që mundesh me u prek, e udhës është na të paktën me shku drejt te mjeku me u trajtu, jo me u trajtu, po me u diagnostiku, ose me marrë një përgjigje për 6 muaj ose 12 muaj, sepse... Te glaukoma, do më thonë, akute mundet me... se së pari shkojmë një kronike dhe pastaj mund të ngritë tensioni, por me disa ekzaminime mund të zbulojmë cilët janë të rrezikuara.